dhe ka ra pe 20 e sa, ka ra në 13%, kështu që nuk merë veprime, s'pëtut nga pe veprimeve të LDK-s për merzu qeverin. Amo, situata është serioze, amo, është tepër serioze. Në më dhënë, kur ki ka që shumë reagime për çdo jo, nga zyrtarët, kemi pas për ndim sekretarit amerikan, reagim shumë tashmë, madje e ka thënë që unë kur them diçka nuk merr na unë me asi fjalime që shkruajnë ambasadorët, pa i mshoj troç. Edhe tash Escobari për këtë studio kem thënë javën e kaluar, dulni fake news lajm, që tha do të thotë kryeministri është futur në një nga sanksionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga një portal. Jo, portali tha kështu, edhe dhe fare nuk ishte domethënë vërtet ajo. A vërtetove? A vërtetove? Qysh është ndryshe, dhe me thonë, kur ty ta vendosë mosen e sankcionimit nda individit, nga përshkemi të fulte. Dhe me thonë, a edhe ti e thadej tash që Shtetet e Bashkuara të Amerikës problemin e kanë me Albinin, me individin. Ata po thojnë, unë s'po thëmë. E pari edhe na po thojnë, ata kanë thonë. Unë s'po thëmë të tyre. Po jo, ata plasin e mërbet, ata po e thojnë. Jo, a i bjen që, fakti që, edhe kur meren mosat e tila shtrënguse, nda i një individit që është në pozicion rrëth heqës, në raset e caktume, prap ndodhin takimet. Për shka po ndodhin takime? Takimi ambasadorit Hovenier, nëse sot ka qenë edhe kryeministri Kurti në takim me presidentin Osmani, ka të bëjë me çështën e dinarit. Edhe ai normalisht jemi vjenca, ai çato çat për çat tem, edhe ti i ke prish në farë mënyrë komunikimin. Çështja tjetër kur vjen nesër Escobari, edhe ai po ashtu për këtë temë po vjen për dinarin, edhe për dialogun, edhe për asociacionin. Kështu që po, po, kështu që për këtë temë që ty ta ka vendosur mosën, normalisht ai vjen me provu, halo, ne jemi të vetëshëm e dim pak orë para se me e bombardu NATO-ja Jugosllavin, i dërguar amerikan ka shkuar ta ka takuar Miloševićin, ka prap ka tentuar me çme thon me bind, me u tërhek edhe me pranu kërkesat e po, për një ka pranuar se ai ka pas marrëdhënie të mira me jo, absolut. Po, diplomat për këtë punjën ata, po, pa ajo që të regon që mosa nështë nuk është morë, tash kur ka publiku për tori, po kjo mos shumë ahertë, sepse në lutjet e mëngjesit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do me thënë, kur ftohen ish kryeministra, ftohen eksponent tjerë politikë, figura qyqnisë tonë, nuk ftohet as kryeministri, as presidenti, as figura tjera qeverisë, që ka të regon që me gjithatë mosa, shtrënguese, ndaj zyrtarëve të lartë shtetërorë, është morë qysh mati. Ma të regon mati mu të cilin në vizit zyrtare, në vizit lartë ka ndodhë në Amerikë, heqë, heqë, po, edhe në vendet tjera të bashkimit Europian. Nuk ka ndodhë, me thonë, kemi kësi konferenca rajonale që bëhen. Është i izoluar aktualisht? Sigurisht e po. Dhe me thonë, momentalisht, nëse, a di qka, a dhe me thonë kjo deklarata e Escobarit sëtë, dhe me thonë, momentalisht, kryeministri Kurti ka orë në një situatë që fare kanë qenë ish udhëheqi komunist i Shqipërisë në Verhoxha, që ka prish marrëdhëniet me krejt botën, demokratike dhe jo demokratike të asaj kohë, edhe ka metë si vend i izolume, po pas marrëdhënie as me vendet fqinje dhe me as me një vend të tjetër. Edhe sot kemi orë në atë situatë, ku, kur të thotë Escobarit që kryeministri, qeveria Kosovës nuk ka raporte me Amerikën, me Britaninë, me komplet bashkimin Europian, 27 shtetë që ka i ka antare, nuk ka marrëdhënie as me NATO-n, struktura kryesore e sigurisë në botë, ku ne për pretendojmë me gjdo kush me shku atje e me hy, edhe s'ka komunikim edhe me Shqiprinë që e kemi vend om, që e dim dimen që në ka dhonë luftë pas luftë dhe gjithmonë. Qka të regon kjo? Kjo të regon që ti e izolu, dhe me thonë nga komplet bota kryesore që ty të ndimon për me e të tutje. Artan, gjithë ta akter që ti për i potencan këtu, të gjithë i subordinohë si dhe të bashkuar të Amerikës. Dhe në momentin që s'ke relacione ma ta si duhet... Jo, ka pos rraste që ka pos në ndryshime. Do thëtë levizin të gjithë ka pos, që ta këthemi një kohë, dhe me thonë ideja korrigjimit, idin shumë.